Luatjet e shpeshta të temperaturave, frekuentimi ambienteve kolektive, ka sjell një numër të lartë pacientësh të vegjël të cilët kanë kërkuar ndihmë pranë repartit pediatrik në spitalin rajonal të Durrësit. Mbi 200 fëmijë të grupmoshave të ndryshme kanë kërkuar vetëm gjatë ditës së djeshme ndihmën e mjekëve pediatër. Numri i vizitave që vinë në urgjencën tonë, tashmë sot për arriti gati shifrën rekord prej 200 rastesh brenda 24 orëve të vizituar, por mesatarja ka qenë aty ke 150, 160, 170. Sigurisht që fal punës interesit familjare që vinë që në momentet e para, edhe punës personelit, ku do ato qofshin, edhe në veçantë personelit pediatrisë, shërbimit të urgjencës kryesisht, ka bërë që derim sot mos kemi raste me komplikacionet të rënda. Ajo që farë mësë shumë t'i bie në sy, si pas mjekëve, është fakti se numërohet një numëri lartë foshnjë është prekura nga virozat e stinës, ndryshe nga herët e tjera. Temperature lartë, blokim të rrugëve respiratore, të vjella dhe rrufë, këto janë simptomat të hasura më shpesh nga fëmijët që kërkojnë ndihmë mjekësore pranë mjekëve pediatër. Situata tani e virozës është shumë e përhapur, është një karakteristikë që kjo virozë si jetë po kapë një grupë moshë të ullët që fillojnë më fëmijët nga 0-2 muajsh dhe deri në moshat më të mëdhaja. Kështu që është karakteristikë që shoqërohet me prekje të sistemit ose të rrugëve të respiratore, siç janë inflamacionet e fytit, inflamacionet e veshit, inflamacionet e bronkeve dhe komplikacionet siç janë bronkopneumonit kryesisht apo shoqëruar në disa raste edhe me çrregullime intestinale për gastroenterite. E ndërkohë që kjo situatë pritet të normalizohet në ditët në vazhdim, prindër të cilët kanë të shtruar fëmijët e tyre pranë këtij reparti, janë shprehur se janë dashur disa ditë që gjendja shëndetësore e fëmijëve të tyre të stabilizohet. Fëmija jonë është prej 2 ditësh. 2 ditë. Pediatrin e spitalit në Rëmën të Durrës, si që farë simptomë është ka? Ka më të vjellëta, ka qenë më të vjellëta. Ma mirë duhet që të shohën, të në manë, dhe në manë edhe sot. Mjekët pediatër kërkojnë mirëkuptimin e çdo prindi që shoqëron fëmijën për në këto ambiente, pasi gjatë ditëve të fundit ka pasur një fluks të lartë të tyre dhe mos neglizhencën e mjekut të familjes, pasi kjo do të bënte të mundur edhe evitimin e rasteve jo shumë emergjente.